Shpeshherë ndodh që të fillojmë një punë apo profesion e me kalimin e kohës gjërat të rrjedhojnë e të marrin kohë tjetër. Kështu pasioni apo hobi për gjërat që i duam e na flen në shpirt mund të na frymëzojnë për të trasuar rrugë të reja, të cilat do të bëhen pjesë e përditshmërisë sonë. Astrid Bytyshi filloi studimet në Fakultetin e Gazetarisë. Mirë po, pasioni dhe dashuria ndaj sportit ishte shumë e madhe se sa profesioni që kishte zgjedhur të studionte. Unë kam qenë fillimisht student i gazetarisë, aty kam përfunduar 2 vite. Më pas erdhi ideja që të hap një biznes së bashku me vllahun. Dhe nga aty kemi krejt rastësisht, nga aty kemi mbetë te ky biznes, jemi që 4 vjet me këtë biznes në Prishtinë. Nuk është që kemi ndonjë traditë familjare, por të dytë jemi sportist dhe kemi provu, kemi hap një dyqan sporti. It's time for Africa. Astrid i sportist, ndërsa vëllau refer, s'ka si të mos e kem pasion sportin. Po pasion e kemi pasi vëllau është refer, edhe unë jam sportist ashtu dhe tham, e kishim një shok i cili kishte një dyqan në Prishtinë. Aje kishte dyqan e lirë dhe ne e provum, tham të hapim një biznis dhe që 4 vite shkon shumë. Të gjitha pajisjet sportive e edhe ato për fitness mund t'i gjejmë tek dyqani i Astridit. Jentët mund t'i gjejmë për shembull më shumë kemi pajisje për futboll, mund t'i gjejmë nga patika, çorapa, dorza, trenerka, ndresa, topa, gjitha. Tani kemi filluar me pajisje për fitness. Fakti që na gëzon më shumë është që më shumë dorë duke u fritur kontorja shqiptare. Shqiptare, ndresat e kontarës shqiptare. Me fëmijët nuk bëjnë ndresa shumë Ronaldo, ma shumë lehen këtë në shqiptarëve. Gjaka, Cana, Gashi, Lenjani, Mavraj. Si e bën selektimin e lojtarëve, për shembull kush e pëlqen Cikalleshin, kush e pëlqen Mavraj, kush e pëlqen Canën? Zakonisht kemi edhe kategorizime, për shembull kemi te Real Madridi femrat më shumë zgjedhin Ronaldon, kemi edhe te kontarja shqiptare, kemi edhe pak lokalizëm, ata që nga Gjakova më shumë zgjedhin Canën, ka ajo pjesa më fetore zgjedh Mavrajn. Pak shajnë më agresiv, zgjellin gjokën e kështu të rratë. E ndresat më mëngë të gjata i pushtatën pikrisht sezonës së dimrit, ndresat të klubeve të ndryshme futbolistike. Një ndres të kombëtares shqiptare me numrin 14. Kush e bartë numrin 14? Numrin 14, por gjokë. Taulan Gjoka. Kur keni filluar që ti keni do më thonë në lokalin e juaj edhe të shate ndresat realisht? Do kemi fillu që nga viti kalun, do më thonë nga viti kaluar nga fillimi eliminatorëve për këtë kampionatin Europian, ka pas një kërkes shumë të madhe për këtë ndresat, pasi dhe forma kumëtarës ishte shumë e mirë, edhe me ata lindi edhe vetë kërkesa klientëve, se jo, së majet nuk është që ka pas një kërkes shumë të madhe, po nga jo ko, fitore të një pasnjëshme, ndesha me Serbin, ato emocionet edhe do më thonë konsumatorët filluan të kërkonin dresat kombëtares. Aty takuam edhe një voglush i cili dëshiron të bëhet basketbollist kur të rritet. Pse ke përzgjedhur bashkëteshat e basketit? Sepse mua më pëlqen sporti basketit se më bën më të gjatë dhe është një sport që duhet të kesh dhe gjithashtu refleksa. Cili lojtuar të pëlqen, cili basketbolist? Mua më shumë të prej basketbolistëve më pëlqen LeBron James, që është në ekipin Cleveland Cavaliers. Për të rritër se cili sportist dëshirën në gosh? Si LeBron James, ose si Michael Jordan. Me qenë se jemi duke hyrë në sezonën e dimrit, trenjerkat sportive janë më të kërkuarat. E veshjet me simbolet e kombëtares shqiptare pa dyshim që ngjallin dashuri tek secili sportdashës. Ne i dëshiron Astridit punë të mbarë duke dëshiruar që vend të hynë të ketë sa më shumë sportdashës.